Qartë, po me gjithë se kanë rënë dakord le themi në parim përsa i përket planit Franco-Gjerman, qoftë Kosova edhe Serbia, pike nxehtë mbetet asociacioni. Së fundmi, lista serbe ka deklaruar se do të rishet nga zgjedhjet, pra nuk do të marrë pjesë. Si pas tyre, asociacioni është ende i pa qartë. Çfarë do të shkaktoj të reqja e tyre në gjykimin tëndë? Në fakt, neve do të kemi asociacion, sepse është mbetje zgjidhja vetme që neve të organizojmë jetën normale në veriun e Mitrovicës. Ju e dini që ka kohë që në veriun e Mitrovicës nuk kemi institucione lokale qeverise dhe krejt kjo për shkak të tërheqjes që kishin bërë kryetarët e komunave në atë zonë dhe neve nuk kemi mund të organizojmë zgjedhje të lira, u shprovu nga institucionet e Republikës Kosovës që të organizohet zgjedhje, por kishim rezistencë nga strukturat organizuame në veriun e Mitrovicës, me që rast ju se që keni parë dhe u rrezikuan zyrtarët e cilët kishin tentuar që të rregullojnë vend votimet ku do të mbahen zgjedhjet, dhe si që kemi parë, është problem që Kosova mund të organizojë zgjedhje të lira në atë zonë, dhe kam bëjtë si zgjidhje vetëm asociacione ku nga këto veprime, apo nga të drejta që do të mund të marrën nga asociacioni sërbët, atëherë mund të dhe mund të kemi edhe zgjedhje të lira, dhe krejtë kjo ndodhë edhe me subjektin këtë rast të përfasus të listës sërbët të cilët besoj që do të pranojnë më pas asociacionit edhe organizimin e zgjedhjeve të lira në atë pjesë, do të marrin pjesë.